Faleminderit Ina, të dashur qytetarë shqiptarë, të dashur të reja dhe të rinj, kudo që jeni, Shqipëria që tani ka hedhur hapat e parë drejt fitores. Pas 8 vitesh mungese totale të një debati serioz mbi problemet që shqetësojnë vendin tonë dhe shoqërinë tonë, pas 8 vitesh të mbushura me premtime të pambajtura, unë jam sot përpara jush për cilë programin më detajuar, më realist, më të zbatushëm që kemi patur ndonjëherë, programin që do të ndryshoj jetën për çdo shqiptar. Më duhet ju them se saktësisht ashtu siç e parashikonim, sapo ne nisëm prezantimin e programit ton, Rama rinisi avazin e premtimeve boshe dhe pas një bazë. Por shqiptarët nuk mashtrohen më. Problemi kryeministit Nikje nuk janë idet, por fakti se ai e ka dëshmuar tashmë se nuk i bëri dot realitet ato për 8 vite me radhë. Ai abuzoi me besimin e shqiptarëve dhe dikush që s'mban qoftë një premtim të vetëm e humb të drejtën për të vazhduar me të tjera mashtrime. Një plan serioz kërkon një përqasje serioze. Ndaj kemi punuar me muaj të tërë për secilin prej planeve tona. Kemi punuar vonë me ne të tëra. Teksa Rama bënte qyfyre dhe propagandë me këpucë të grisura apo me projekte që mbeten vetëm letër. Plani ynë është i zbatueshëm që në nisjet mandatit tonë, sepse qëllimi i parë i tij është që Shqipëria të begatojë. Interesi ynë, i gjithë ne, është që Shqipëria të zhvillohet. Është e vetmja rrugë për ndërtuar Shqipërinë që ndërrojmë. Ne të gjithë ndërrojmë për një Shqipëri më të mirë. Ne të gjithë duam që Shqipëria të fitojë, dhe me planin tonë, Shqipëria do të fitojë. Do të krijojmë vende të reja pune dhe do të ulim kostot e jetës. Do të kujdesemi për ata që kanë më shumë nevojë, do të ndryshojmë mënyrën e të menduarit dhe të vepruarit mbi arsimin duke ju dhënë brezave të rinj mjetet që ju duhen për të arritur suksesin. Do t'u japim më shumë hapësirë sipërmarrësve, punonjësve, me anë të rritjes pagës minimale, industrisë tonë, të turizmit, të prodhimit dhe të shërbimeve duke krijuar plot mundësi të reja për të vizituar vendin tonë të mrekullueshëm. Ne do ta bëjmë që Shqipëria të fitojë. Të dashur miq, as edhe një ndryshim nuk bëhet pa menduar për ata që kemi më të shtrenjtë, dritën në syve, fëmijët tan, rininë tonë. Ata janë e ardhmja jonë, që fatkeqësisht tani nuk shohin të ardhme në vendin e tyre. Nuk ka sfidë më të madhe se sa të ndryshosh mënyrën se si të rinë shqiptar shohin të ardhmen e tyre dhe të ardhmen e vendit tonë. Mos më keq kuptoni për këtë. Unë e di që ata e duan me shpirt vendin e tyre. Ata janë krenarë që janë shqiptarë, dhe nuk është Shqipëria, por është kjo qeverisje që i kalon prapa. Gjatë 8 viteve të fundit, 3 në çdo 5 të rinj kanë qenë pa punë, dhe gjatë pandemisë patëm në një tjetër rritje prej 20% mes papunësisë të rinjve. Ku nuk e punë, ku nuk sheh të ardhme, ku rrinë në shtëpi dhe nuk e jaft sigurosh as të ardhura për veten, le më pastaj për familjen tënde, sigurisht që nuk beson më në vendin tënd, në shoqërinë tënde dhe së mbetet tjetër por t'i ikësh. Ne po humbim një brez të tërë shqiptarësh. Rreth 1.6 milion shqiptarë nuk jetojnë më në Shqipëri, 1.6 milion. Shumë prej tyre shkëlqejnë në botë. Pse mos shkëlqejnë këtu, në vendin e tyre? Mbi 50% e shqiptarëve të moshës 18 deri në 40 vjeç duan të largohen nga vendi. Kjo katastrofë është edhe më e madhe. Kur pyet moshat 19 deri 27 vjeç, 74% e tyre duan të emigrojnë. 94% e shqiptarëve që studiojnë jashtë nuk duan të kthehen më. Ky është një brez i tërë i humbur. Braktisen prindrit, braktisen vëllezërit dhe motrat, familjet shkatërrohen sepse njerëzit me të drejtë nisen në kërkim të një të ardhme më të mirë. Kjo është katastrofë kombëtare. Kemi diskutuar e debatuar me ekspertë, kam takuar mirë atëri anë mbanë Shqipërisë, kam kaluar orë e ditë të tëra duke folur me shqiptarët e diasporës, i kam dëgjuar, ju kam bërë pyetje, kemi mbajtur shënim për gjigjet e tyre, jemi ulur më pas dhe bashkarisht kemi hartuar një plan. Një plan të sigurt dhe konkret, që do të shpëtoj një brez të tërë të rinjve shqiptarë. Boll me premtime boshe, boll me plane boshe, ne angazhohemi të sjellim ndryshimin që i duhet Shqipërisë.
dhe ju garantoj se do ta bëjmë realitet. Vetëm këtë mënyrë Shqipëria do të fitojë, të rinjt tan do të fitojnë. Të dashur bashkëqytetarë, për shkak të kësaj situate të paprecedent, qeverisja e Partisë Demokratike që pas 25 prillit do të përqendrohet më së pari dhe mbi të gjitha tek brezi i të rinjve tan që përbën dhe 1/4 e popullsisë. Ja cilët janë disa nga shtyllat kryesore të programit tonë për rininë. Ne do të zgjidhim çështjen e papunësisë. Nuk mund të lejojmë që rinia jonë të rrinë në shtëpi pa as edhe një shpresë për punësim. Kjo nis që me shkollat, ku ata do të marrin më shumë mundësi arsimimi dhe mbaron me krijimin e më shumë vendeve të punës në ekonomi për ta. Do të ulim emigrimin e rinisë. E thash dhe më parë, do ta them përsëri, po humbim një brez të tërë. Ne nuk mund t'ja lejojmë vetes këtë. Do të rrisim cilësinë e arsimit. Në planin e arsimit që prezantuam, fola për rëndësinë që ka arsimi. Ky është thelbi. Pasi t'u kemi dhënë më shumë mundësi të rinjve përmes sistemit arsimor, ata do të kenë më shumë besim dhe mundësi për të ardhmën e tyre këtu. Inovacioni. Nxitja e inovacionit. Ne do ta vendosim inovacionin në krye të listës së përparësive. Ne duhet t'u japim të rinjve të gjitha mundësitë që meritojnë për t'ja dalë në jetë. Ja dhe disa nga pikat e planit se si Shqipëria do ta rifitojë rininë. Angazhohem se të gjithë studentët shqiptar, 9/10 prej tyre, që vinë nga familje me të ardhura, 9-64.000 lekë të reja në muaj, do të përfitojnë mbështetje të plot për mes financimit 100% të tarifave për bachelor dhe master. Pjesa tjetër që vinë nga familje me të ardhura mbi 64.000 lekë të reja në muaj, do të përfitojnë përgjysmimin e këtyre tarifave universitare, ndërsa 5.000 bursat plota në vitë do t'ju afrohen të gjithë të rinjve të cilët kanë pamundësi ekonomike për të ndjekur studimet e larta. Nuk do të ketë të rinjë, nuk do të ketë bija dhe bi shqiptarësh që do të mbeten pa studiuar për shkak të pamundësive ekonomike të familjeve të tyre. Angazhohem ndaj studentëve se do të kenë praktika të paguara për 30.000 lekë të reja në muaj, për 12 muaj, për 10.000 më të mirët për tyre çdo vit. Qeveria e dalë nga zgjedhjet e 25 prillit do të krijojë 4 inkubatorë biznesi brenda 4 viteve për të zhvilluar ide inovatore dhe për të promovuar sipërmarrjen e punësimit në vend. Skema financimi për çdo të ri nga zonat e largëta dhe të varfra të vendit që duan të nisin një sipërmarrje. Angazhohem që asetet e sekuestruara në bazë të ligjit anti-mafia do të kalojnë në duart e të rinjve që ngrenë biznese me benefite sociale për shoqërinë. Angazhohem që ta bëj brezën e ri përparësi të qeverisës tonë. Punë, arsim, mundësi, profesion. Rinia do t'jetë para. Të dashur miq, këto janë zgjedhjet më etike që ka patur ndonjëherë Shqipëria. Ose do ta ndryshojmë Shqipërinë, ose s'do të kemi të ardhme. Ose do të fitoj Shqipëria, ose do të fitoj një njeri i vetëm. Ose do ta shpëtojmë një brez të tërë shqiptarësh, ose do ta humbim atë për gjithmonë. Kjo është në dorën tonë. E gjithë rinia shqiptare e ka mundësinë që me 25 prill të dëshmojë se nuk pranon të jetë një brez i humbur. Vota e të rinjve do të jetë ndëshkimi për ata që ju kanë marrë peng të ardhmen. Vota e të rinjve do të jetë vota e shpresës me cilën do të fitojë çdo shqiptar. Ne mund të bëjmë më mirë dhe ne do të bëjmë më mirë për gjithë. Për çdo shqiptar, e në veçanti për rininë tonë. Ju faleminderit. Kam kënaqësinë